Mi mbrëma përshëndetje të nderuar miq, mirë se u gjeni në takimin ton të radhës. Vim sot për të rinisur edhe një herë diskutimin, analizat për ngjarjet e mëdha dhe zhvillimet e jashtëzakonshme të shpejta, të mëdha, urgjente, të dukshme, të padukshme, të lexueshme, të palexueshme, të interpretueshme, të mjegullta. Janë shumë zhvillime të mëdha, të cilat duhet i kuptojmë ashtu siç e kemi bërë gjithmonë besnikërisht, nga këtu, nga lëvizja atdheu. Duke qenë se kjo video transmetohet në kanalin tim në YouTube, me njëherë pasi të përfundojmë këtu nga faqa ime e Facebookut, dhe duke qenë se numri i shikuesve në YouTube e ka te i kaluar me disa fish numrin e shikuesve në Facebook, pasi Facebooku i Zuckerbergut është i censuruar dhe diktohet nga gjirizet e zyrave lokale të cilat bashkëpunojnë me Facebookun për të erësuar faqet e opozitarëve të vërtet kundër establishmentit Sorosian të Tiranës, kam një sqarim të shkurtër. Ju, miqtë të mi të ri të YouTube-it, të cilët jeni me disa mijëra, 20.000, 18.000, 22.000, po shkojnë shikimet në YouTube të videos, ndërkohë që kam vetëm 4.000 subscriber. Pra e bëj këtë për miqtë e rinj, të cilët janë të shumët, të shumët, të shumët në YouTube. Dhe i kërkoj miqve të Facebookut që të vinë të bashkohen me kanalin Kreshnik Osmani në YouTube, dhe miqt e YouTube-it, të cilët na shikojnë për herë të parë, le të vinë tek faqet Kreshnik Osmani në Facebook, në Instagram dhe në TikTok. E bëj këtë sqarim sepse 2-3 videot e fundit janë bërë virale në YouTube dhe shoh ka qindra e qindra komente nga shqiptar të cilët ose më njohin ose nuk më njohin. Përshëndetje Dardania. Një pjesë e madhe nuk më njohin fare dhe një pjesë tjetër thotë ç'është ky nga na mbiu ky. Dhe ata kanë të drejtë. 160 komente kanë komentuar, të cilët thonë kush është ky personazh që ne nuk e njohim dhe kemi marrë bekime, urata nga qindra e qindra shqiptar. Dhe kjo na ka bërë të kuptojmë diçka shumë të rëndësishme. Atë që unë ju kam thënë gjithmonë. Kemi vetëm një sfidë sot. Sfida është të na njohin shqiptarët. Do t'ju shpjegoj sonte me imtësi, çfarë po luhet, kur arrestohet Erjon Veliaj, çfarë loje po bën Rama, çfarë loje po bën Sali Berisha, si do të shkojë puna e establishmentit politik të Tiranës, si po luhen kulisat dhe në pjesën e dytë të kësaj bisede, ashtu siç ju kam shpjeguar vazhdimisht, do të bëjmë lidhjen që ne e bëjmë gjithmonë. Lidhjen e vendit me rajonin dhe me botën, çfarë po ndodh në Siri, është diçka e madhe që po ndodh në Siri dhe ju duhet ta kuptoni atë. Pse duhet ta kuptoni? Sepse kuptoni dinamikën amerikane që janë drejtuesit e planetit, mos e harroni. Ka njerëz të cilët mendojnë që Amerika do të bjerë, nuk është ky momenti, janë ende të parët e botës dhe vendosin ata. Çfarë po luan Turqia në Siri, çfarë po luan Amerika, Izraeli, Rusia, Irani, Arabia Saudite, Katari, Kina, Egjipti, të gjitha këto do t'i kuptojmë sonte me imtësi çfarë po ndodhë në Balkan, çfarë e ka paralajmëruar ministri i jashtëm Hakan Fidan Albin Kurtin dhe çfarë i ka thënë atij që të bëhemi gati për sulme terroriste dhe hibride, siç ju a kemi njoftuar, çfarë do të thotë Hakan Fidan dhe Turqia apo përgatitet për një rol në Ballkan, çfarë do të ndodhë atje, çfarë po ndodh në Shqipëri, pse janë tronditur Edi Rama, pse është në ditët e tij më të vështira të jetës, pse është aq i tronditur, si po i vjen Zoti Berisha po i vjen në ndihmë dhe si po e sulmon, pra cili është diversioni që po bën Berisha në këto moment, përse Erjon Veliaj është kaq i trëmbur dhe si Erjon Veliaj po i kërcënon Edi Ramën, Berishën dhe të vëtijët me fotografinë e tigrit. Çfarë ndodh me Edi Ramën, përse ai është kaq i trazuar? Çfarë po bën Altin Dumani, Spaku,
si do të vej loja e Tiranës për gjithë ju që na shihni për herë të parë. Tashmë, janë pyetje $1,000,000 të gjitha këto. Unë do t'ju a shpjegoj, siç nuk ju a shpjegon as një kanal tjetër i Tiranës, sepse ne kemi paguar kosto shumë të lartë, që të mos e varim gjaketën tonë tek gozhda e askujt, sepse ky është i vetmi kanal, Kreshnik Osmani, në YouTube, ku ne mund të lejohemi të flasim për zhvillimet në Shqipëri. Mediat e Tiranës janë bujare me Kreshnikun për zhvillimet ndërkombëtare, mos e harroni, por për zhvillimet në Shqipëri, unë kam ende një blokat të fort, sepse ata nuk e din i kujt është Kreshnik Osmani, sepse në mediat e Tiranës që të flasësht e Grida, të Kfevziu, të kë Njuzis, të Katra, ke Kyke, a i për qështjet e brëndshme, puna parë që bën regjia qëndrore thot, i kujt është kjo Osmani, i kujt është për kë punon, dhe kur i rezulton që sësht as i Berishës, as i Ramës, as i Metës, ata trëmben dhe nuk më nxjerrin, por çfarë thon? Lëre ta dëgjojmë se çfarë thot për marrëdhëniet ndërkombëtare. Por do të vi minuta që do ta hapin dhe për çështjen e brendshme, sepse nuk e mbajnë më dot gjatë, sepse loja e madhe ka ndryshuar, unë ja kam shpjeguar këtë. Tani, përpara se të hyjmë në shpjegime, dhe unë do të përpiqem që të mos zgjatem, por nuk e shmang dot zgjatjen me respektin për të gjithë, sepse unë një herë në 2-3 ditë çdal dhe 60 minuta dëgjojni të ndara kur të keni kohë, si të keni mundësi. Duke qënë se numri i shikuesve në YouTube ka kaluar shifra rekord, dhe duke qënë që reagimi i shqiptarve që po më dëgjojnë në YouTube, duke qënë që e kam Facebookun të erësuar, dhe YouTube-i është më pak i kontrolueshëm, po bëj edhe një sqarim për miqt e ri që na shohin në YouTube. 90-95% e reagimeve janë me ne dhe janë bekime. Është një pjesë që shajnë, sigurisht unë i mirë kuptoj, sepse nuk më njohin, dhe mendojnë që unë jam një hajdut dhe një fliqësirë si gjithë të tjerët, unë i mirë kuptoj ata, por dua të bëj atyre një shpjegim të shkurtër. Merni pak kohë dhe më dëgjoni. Pastaj shani nuk kam asnjë lloj problemi. Shani, pështyni, bëni si doni. Vetëm keni parasysh diçka. Më dëgjoni një 10 video, kush ka kohë të zbres të dëgjoj edhe video, se i keni ke kanali Kreshnik Osmani, kemi 4 vite, 5 vite rresht, që ju a shpjegojmë me mënyrë milimetrike se çfarë është duke ndodhur në Shqipëri dhe në rajon dhe në botë. Pra, e kuptoj që ka dhe militant të partive të tjera, që janë të shqetsuar nga dalja jon, nuk i ndimojmë dot, shqiptarët i kemi me vete, miqtë e mi të lëvizjes Adheu. Dhe ata që nuk kanë dëgjuar, se pash që ka disa persona që nuk e din që shkjo thot lëvizja Adheu, nga mbiu ky Kreshnik Osmani. Jo, unë nuk kam mbirë, tani unë kam 15 vjetë që bëj luftë, por nuk më nxjerrin dhe ju nuk më njihni, dhe ky nuk është faji juaj. Ju që nuk na njihni, duhet vetëm të duroni pak. Të më njihni dhe pastaj pështyni, bëni çfarë doni, sepse nuk i ndalojmë në ditë, njerëzit janë të lirë. Edhe të shajnë, edhe të pështyni, edhe, por nuk keni drejt ta bëni këtë pa na kuptuar dhe pa na njohur. Tashmë ju falenderoj të gjithëve, dhe ju falenderoj që jeni bashkuar shumë me ne, edhe një herë ju ftoj ju të YouTube-it, sepse vetëm këto 2 ditë keni marrë 250.000 shikime, afroni tek faqja ime në Facebook, Instagram, Kresh Osmani, dhe në TikTok, dhe ju të Facebookut bashkohuni me YouTube-in, sepse kjo është media jon, arma jon e vetme, me të cilën mund të çmontojmë rrena. Tashmë, sonte unë do të merrem me Shqiprin, çfarë po luhet, kur do të hyjë, dhe çfarë po kurdisin për Erjon Velin, loja Ramës dhe Berishës dhe lojtarve të tjerë, Kosova, rajoni dhe Siria. Mos harroni, Siria është shumë e rëndësishme, çfarë po ndodh atje në lindjen e mesme, dhe në Kore na shpjegojnë se si është barometri ndërkombëtar dhe si duhet t'i kuptojmë ngjarjet. E gjithë Shqipëria sot është ngritur, është zgjuar apo është
përfshirë në lajmin që Altin Dumani dhe Spaku kanë shkuar dhe kanë bastisur shtëpinë e Erjon Velis. Erjoni ka qenë në një vizitë në Gjermani dhe gjatë këtyre ditëve sigurisht ka filluar lufta. Unë ju kam njoftuar para shumë muajve dhe ju kam njoftuar edhe para dy javësh, ju kam treguar që Erjon dhe Lia ja kanë prerë biletën. Çështja është që po negociojnë negociatat e fundit, sepse Edi Rama, edhe pse e urren Erjon Velin dhe e sheh atë si rivalin e tij kryesor, Edi Rama do ta fundos Erjon Velin, por ka dhe një frikë tjetër, sepse Erjon Veliaj kontrollon shumë vota në Tiranë dhe goditja e Erjon Velis do të godiste sektin e Rilindjes, sektin Hajdut të Rilindjes, do ta godiste në Tiranë. Pse? Sepse Lali Plehu ka marrëdhënie me shumë prej ndërtuesve, prej biznesmenve, me hoxhallar, me priftri, me këta delengji që e kanë shit fen, që e kanë fen për të bërë, për të marrë leje, për të ndërtu pallate, këta që bëjnë biznes me emrin e Allahut, hoxhallar, priftri, me Krishtin, me Muhamedin, pastor, delengjiler, të cilët bëjnë biznes, sepse ju e dini që feja, kur nuk ka hakikat, kur nuk ka besim dhe bie në dur të fllisirave, shndërrohet në biznes politik, sepse ata i shërbejnë politikës me maskën e fes, duke u justifikuar për para deleve të Perëndis, që ata po ndihmojnë interesat e fes, dhe duke u forcuar ata, forcohet edhe vetë feja. Kjo është delengjilliku. Këta janë disa delengji të cilët ne nuk do meremi me ta, sepse atyre do të vi radha, do shkojnë dhe ata në spak. Sepse vëllai i madh, apo big brotheri, në thojza gjithmonë, i di të gjitha dhe po i shikon të gjithë, po i monitoron të gjithë, se si një hoxh, apo një prift, apo një pastor, të bëhet miliarder me një rogë 300.000 lekshe, apo 400.000 lekshe që e ka zgjurtarisht. Janë bërë të gjithë miliarder, një pjesë, flasim për hajdutët, sepse ka dhe burat të ndershëm, hoxhallar, priftrin e pastor, të cilët nuk e kanë shitur shpirtin e tyre. Erjon Veliaj ka bërë biznes me këta, i ka shpërndar shumë para, i ka shpërndar leje ndërtimi, dhe i kontrollon ata. Rama, edhe pse e do Erjon Velin të fundosur, ka frikë se mos i goditet sekti i Rilindjes dhe humbet vota, sepse Erjoni e ka kërcënuar Edi Ramën me një fotografi të një tigri, të cilin e ka postuar sot para postimit të lajmit që ka takuar krye bashkiaku në Gjermani ku është, dhe për para disa ditëve. Tigri i postuar nga Erjon Veliaj, i cili i ka mbyllur edhe mundësin për të komentuar tek faqa e ti, tigri është mesazh nga Erjon Veliaj për Edi Ramën dhe për këta të tjerët, që po më nxorrët, po më lëshuat dhe po më lejuat që të shkoj në burg dhe të vesh pijamat me riga, do të thotë që unë do t'jem tigri tjetër. Kush është tigri numër 1? Është tigri Arben Ahmetaj. Arben Ahmetaj ka kërcenu në përmjet 100 pekës që edhe a i do të nxjerë të tjera. Por, pse nuk i nxjerin? Nuk i nxjerin sepse po bëjnë pazar, kërkojnë pazar për para se t'i nxjerin. Am kuptoni? Jeni të lutur t'i shpërndani këto video tani, sepse numri është i madhë, po duhet jetë akoma më i madhë se kaq, sepse nuk kemi dritare tjetër që t'i kuptojmë gjërat, pasi mediat e Tiranës nuk na japin hapësirë të flasim përveç se për marrëdhëniet ndërkombëtare, dhe kjo është përkohësisht. Do të vijë rrugës dhe do të hapen të gjithë, sepse do të dorëzohen të gjithë. Nuk e mbajnë më dot lojën. Ë? Tani, Erjon Veliaj ka nxjerr tigrin sot. Tigri do të thotë që unë po ju nxorrat palarat, do ju fundos, po më fundosët. Por, ka dalë Berisha dhe ka bërë lojën e ti, Berisha është ustaj vjetër, ju e kuptoni. Pra, edhe ata që e kanë mik, edhe ata që e kanë armik, zotin Berisha, duhet ta kuptojnë
që ai është një mjeshtër I vjetër, duhet ta kuptojnë që ai është një lojtar I cili kupton mirë dhe luan shumë fort me diversionin dhe sigurisht kontrollon lojën e tij. Çfarë bëri Berisha sot? Berisha që sulmon natë ditë Dumanin bashkë me ata të LSI-s që është në burg me Ilir Metën. Sot që shkoi të bastis shtëpinë e veliajt Artan ky Dumani, Altin Dumani, Berisha e sulmoi fort prap Altin Dumanin si të lidhur me Erjon Velin. Pra, për të shkuar kundër versionit që Altin Dumani është duke gjurmuar apo duke vënë në vështirësi Erjon Velin. Tani, Berisha si usta I vjetër që është dhe si njohës I mirë I gjitha këtyre detajeve, ka një qëllim madhor. Kush është qëllimi? Qëllimi I tij është që të godas Erjon Velin, sepse kjo I duhet Edi Ramës dhe Berisha I thot Edi Ramës që unë mundem të të mbështes ty duke ta goditur Erjon Velin, I cili është rivali që do të haj kokën, si që ja hëngre ti kokën Fatos Nanos duke u bërë me Erjon Velin, por në të njëjtën kohë, Berisha ngren dyshime mbi Altin Dumanin dhe bastisjen që ka bërë për shtëpinë e Erjon Velijajt dhe sekuestrimin e telefonit të bashkëshortes së tij Ajola Xoxha. Berisha luan dy, bën dy lëvizje, pra bën dy shahmate me një deklarat apo me dy lëvizje. Gjuan Altin Dumanit duke e mbajtur spakun dhe Dumanin nën presion, pra e mban Dumanin dhe spakun nën presion dhe për t'i thënë që unë nuk do të bëj paqe me ty deri sa të heqësh dorë nga hetimi im. Tashmë Dumani ka marru punë me Berishën dhe dosja I ka kalu gjykatës, pra. Nuk e ka më dorën e Dumanit. Dumani ç'kishte për të bërë e bëri për Berishën dhe me sa duket ja ka qep dosjet, ja ka çuar gjykatës. Berisha tani, për t'i treguar spakut dhe gjyqtarëve që kanë marrë dosjet e ti, dhe Amerikanve, që shiko, unë nuk do t'a ullë presionin ndaj spakut dhe ndaj Dumanit, deri sa ju të më jipni siguri për mua. Dhe Berisha I vazhdon goditjet poshtë brezit, pasi, si që shikoni, del edhe ajo avokatja pranë zotit Berisha, Kalaja, e cila bën një deklarat interesante, duke thënë që Amerika është vëndi I prostitutave, Amerika është vënd bagjelash, Amerika është një vënd flisirash, dhe kjo loj goditje në përmjet një personi të cilin Berisha nuk ka problem nëse digjet apo jo, Berisha përcjell mesazhe edhe për Amerikanët, edhe për Altin Dumanin, që unë nuk do ta ul ritmin e goditjeve të mia dhe të presionit tim nda jush, deri sa ju të më jep një shenja që ju do të ul një ritmin ndaj meje. Çfarë bëri Berisha? Përse duhet shqetësohet Berisha në qoftë se Altin Dumani, për shembull, shkon dhe bën teatr? Le ta supozojmë që Altin Dumani po bën teatr me bastisjen e shtëpisë dhe me sekuestrimin e telefonit të Ajola Xoxhës. Le ta mendojmë për një moment se Dumani po bën teatr. Si e shqetëson Berishën shqetësimi I Erjon Velis? Erjon Velijaj është I shqetësuar. Sepse të vinë të të bastis spaku shtëpin, do I qikë burni kjo punë, sepse ata në fakt që nuk janë të pastër, sa shofin derë në policinë ke derë a shpis, bëhen keq. Një njëri që është I pastër, a? Tani, Erjoni e di që është I pastër, dhe e di që është për burg, dhe e di që është prerë bileta. Problemi është që të gjithë udhimset shpirti vetë, a? Dhe këta do bëjnë luftë deri në fund. Tani, a bëhet luftë me spakun? Po, bëhet luftë me spakun. A mund ta gjujzosh spakun? Po, mund ta gjujzosh spakun. Por me një kusht. Në qoftë se Amerika e shet spakun.
Po është Amerika e Sorosit, po është Amerika e kësaj, do ju a shpjegoj, vetëm kini pak durim. Vetëm pak durim, më ndishtni deri në fund, sepse do t'ju jap informacione të cilat nuk do t'i shihni. Kam dhe një shpjegim tjetër, se shoh një koment aty dhe shoh këtë komentet e YouTube-it. Ju lutem komentoni këtu kur ta shihni, si e mendoni ju apo luajnë, po bëjnë teatr, apo do të vendosin drejtësi. Kam dëshirë unë të dëgjoj ju. Kam dhe një shpjegim tjetër për një 10-15 komente që i pash nga qindrat të tilë në kanalin tim në YouTube, ky kreshniku që nga qunë i mënqur, por ky do vota për vete. Shpjegim, ju nuk na njihni, sepse s'keni faj, po unë kërkoj vota dhe mbështetje për lëvizjen Adheu, e cila është parti politike e vetmja, që nuk ka dal nga gjirizet e Sorosit, dhe e vetmja, që nuk e ka varur gjaketën tek Sali Berisha, tek Edi Rama dhe tek Ilir Meta. Në qoftë se, del Sali Berisha, Ilir Meta, Edi Rama, sill një çerek prove të vetme, që Kreshnik Osmani ka ndar interesa me ta, dal tek sheshi Skënderbej të më pështy e gjithë Shqipëria në ftyrë, po, ju që nuk më njihni, unë drejtoj një parti politike që quhet Lëvizja Adheu, dhe nuk është turp të merresh me politikë siç mendoni ju, patronazhist, sepse ju e merrni rrogën natën dhe dilni pështyni nëpër internet ditën. Po, unë jam tek zyra e partisë Lëvizja Adheu, po i bëj këto analiza jo si analist, por si drejtuesi i një partie politike, dhe sigurisht dua këtu mbështetjen tuaj, votën tuaj, financat tuaja, frymën tuaj, trupin tuaj, prezencën tuaj, mbështetjen tuaj dhe gjithçka keni mundësi ta bëni nga kudo që jeni. Tek kutia e përshkrimit poshtë do të gjeni edhe numrin e telefonit WhatsApp, si të lidheni me partinë Lëvizja Adheu dhe si të na bashkoheni dhe si të shpëtojmë Shqipërinë nga horrat që na kanë vjedhur për 30 vjet. Dhe si do të bëjmë shpjegimin dhe si do të atëshmontojmë lojën e tyre të pisët që e bëjmë në kuris të Shqipëris dhe të Shqiptarët. Pra, miku imi dashur dhe ti mikesha ime e dashur, e cila vjen në YouTube dhe më sheh mu për herë të parë, nuk e ke idenë kush jam unë. Unë drejtoj një parti politike që nuk është hapë sot, as kam birë sot, por kemi 13 vjetë që bëjmë luftë dhe bete. Dhe me të drejtë diku shkruan aty, kush është ky analisti? Nuk jam analist, sigurisht unë bëj analizë, por unë drejtoj një parti politike. Vazhdoj. Berisha godet pikrisht sot Altin Dumanin, pyetja ime është, logjika e thjeshtë, përse Berisha shqetësohet që Erjon Veliaj është i shqetësuar. Është mesazh për Edi Rama, që unë të duhem ty, Edi, dhe Edi Rama e di shumë mirë që pa Berishën do t'i ketë ditët e zeza po e presin. Pse më ndiqni deri në fund, sepse do ja shpjegoj shumë kujdes, me shumë qetësi dhe me shumë logjik, në mënyrë shumë të thjeshtuar, që të kuptoni që nuk po bëj propagandë, po bëj rezultate logjike të thjeshta, të cilat duhet t'i di gjithë cili për shqiptarë. Pastaj, do t'i të besosh, apo nuk do të besosh, kjo është çështje që lidhet me ty, kjo nuk ka lidhje me mua. Vetëm kini parasysh diçka. Jemi më mirë se kur ju betohem në Zotë. 95% 95% e atyre që na shikojnë në mbështesin, janë një 5%, 4-5%, ndërmjet skeptikve dhe atyre që janë të paguar për me bëzhurë, janë patronazhistët e PS-s dhe PD-s, të cilët janë të shqetësuar nga mënyra se si ne u aheqim brekët atyre në publik dhe i lëm lakurish për para shqiptare, sepse ata mbjetojnë vetëm duke gënyer dhe duke mashtruar. Vazhdojmë.
Berisha i jep sinjale Ramës dhe i thot, unë po ta godas Erionin, por du të mjapësh diçka, dhe unë du ju them diçka. Sonte, mbaje një shënim, sepse shumë rralë, unë nuk mere me parashikime, as me ledzim fali, as me ledzim filxani, mbaje një shënim, sepse shumë rralë, shumë rralë, fjalët që i kam thënë, kanë dalë huq. Jo sepse unë e di të ardhmen e di vetëm i Madhi Zot. Por ne bëjmë analizë dhe analiza na çon në rezultatin, në leximin më larg se sa çe syu i lirë. Tash, këta kanë hapur 3-4 parti të reja. Ju i dini shumë mirë. Janë të super financuar, pse shkoj dot unë të shih në Amerikë, në Kanada, në Angli, pse nuk i biun do të tyryl Europës me gjithë Amerikën? Duan shumë para, mi. Shkova tani para 2 javë shkova në Gjermani, po i kisha gjitha paguar. A kupton? Misht e mi në Gjermani, na pagun biletën, na pagun hotelin, na i pagun gjitha, shkum, bëm i levizi, erdhëm. A dini sa para duhet me levizi? Këta që po levizin dhe që kanë pushtuar mediat e Tiranës, që po usilën shqiptarve si alternativ, janë këllysht e këtyre. Pse po i bëjnë? Sepse nuk duan që të hy askush në loj, i cili nuk i ka borgje Sali Berishës, Edi Ramës dhe të gjithë establishmentit e Ramiz Alis. Qfar i kishim bërë, qfar i kemi bërë në Berishës për shemë, si opozitar, po the. Pse Berisha i godet opozitarët? Pse Berisha nuk i len të rritën opozitarët, si i prishin punatit? Si prish punë Kreçnik Osmani, Sali Berishës, i cili i tha Juri Kimit para 2 vjetësh, kur shkum u bashkum në opozitën, që tha Berisha do hapemi dhe do rrëzojmë regjimin, doli në shëtitje në bulevard, e mbylli protestën, sepse Berisha nuk do të rrëzoj Ramën, Berisha do të forcoj rris pazarin e vetë tek Rama, dhe ata merën në vesh mënyrë perfekte. Perfekt, si që morën në vesh prap për para 2 ditësh për gjykatën kushtetues. Ja? Mënyrë perfekte. Heshtim, për kodin, për mbylljen e listave, për kodin zgjedhor, çfar ka diçka që ja fut shqiptarve sa krahu, Berisha dhe Ramën i ke bashkë. Berisha si ushtar, si super profesionist që është, për të maskuar shërbimin që po i bënë Ramës duke i goditur Veliajn bashkë me Spakun, jep një shah tjetër që është goditja e Olsi Ramës. Çfarë tha Edi Rama para 2 ditësh? Edi Rama tha para 2 ditësh, jemi live. Edi Rama tha para 2 ditësh, është në vështirësi. Në qoftë se Olsi Rama, vllai i tij, që mban pasaport amerikane dhe pasaport shqiptar, gjendet i përfshir tek dosja e Xhibrakut, dosjet e kokainës, grupi i Xhibrakut, ju e dini, është një grup mafioz i përfshir në trafik kokainë, drogës. Rama tha, i dha një sinjal Altin Dumanit dhe Spakut dhe njoftoi dal nga dal fundin e ti. Në qoftë se, tha Edi Rama, pardje, Olsi vëllai im del i implikuar të gdosja e Xhibrakut, unë do të largohem nga politika. Pse e tha? E tha këtë për të njoftuar se unë e di që do të largohem, por do të largohem kur të më thonë Amerikanët. Kuptoni? Unë do të largohem sepse është deri në fytë. Këtu, atje, me Gonigalin në Amerikë, dhe mbaje një shënim edhe diçka tjetër nga ky Kreçnik Osmani. Edhe një gjë tjetër, mbaje një shënim. Në qoftë se Amerika do të funksionoj si pas logikës
dhe informacioneve që ne kemi deri tani, edhe jurikim shoqja këtit këtu Tiranës, do t'ja dëgjoni shpejt lajmin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që do dalë për para drejtësisë. Ju lutem bajeni shënim dhe thoni ka thënë Kreshniku. Është një lëmsh i madh interesash, njerëzish të përfshirë në korrupsion. Dhe Amerika, me të gjitha problemet që ka për të rujt standardin e leadershipit në planet, se do të drejtoj botën akoma, nuk është dorëzu Amerika, si që urrejnë ushtarët e Rusis, këta mashtrusit, dhe do ja tregoj pse janë mashtrus, jo pse, nuk janë mashtrus pse janë me Rusin, dëgjoni, kujtes, janë mashtrus ndërkombëtar, sepse nuk e thonë të vërtetën deri në fund, thonë vetëm gjysmën të vërtetë. Nuk thonë mashtruesit e Putinit këtu në trojet shqiptare, ditën që Putini për shembull e shet Asadin e Damaskut, nuk thonë që Putinit shet. Por kjo është histori e gjatë, kjo është histori e gjatë, e shpjegoj një herë tjetër. Amerika për të ruajtur drejtimin e planetit duhet të ruajë ca kode, duhet të ruajë ca bazamente, që të ketë moral, më t'i thot botës që unë nuk do të bi, për ndryshe bije, shkërmoqet. A ka humbur popularitet Amerika? Ka shku zero këtu në Shqipëri, ka shku 30%, 20%, ku ke populli më Amerikan dashës në botë. Po shqiptarët janë me Amerikën sepse janë zorraxhi dhe sa han lëpirës, apo janë me Amerikën sepse ka qenë aleat vërtet i kryesor i madhi tyre. Unë them, politikanët kanë qenë zorraxhit e Amerikës, ndërsa shqiptarët kanë qenë më besnikët e Amerikës. Amerika, për të drejtu planetin, duhet të rujtë sa grimë, sa morali. Dhe kini parasysh, vlezrit e mi në opozit për para ju që jeni në majorancë. Ju që jeni socialist. Më falni 1000 herë për fjalorin, po dua të jem pak popullor, me gjuhën që ne flasim për ditë në shtëpi, në kafe. Nuk pierdh Amerika as për sal, as për ram, as për jurikim, as për një njeri, sa do i fort jetë. Pse? Sepse nuk blihet me lek Amerika, ju a kam thënë 10.000 herë. Po të blihej Amerika me lek, e kishte bler Bin Selmani i Saudis, me emirin e Katarit, me emirin e Kuwaitit, me princin e Emirateve Arabe. Arabt kanë lekët e gjithë botës, kanë miliardat dhe trilionat e gjithë botës, e kishin ble ata Amerikën, nuk blihet. Jo po Rama kontrolon jurikim, nuk pierdh Amerika për jurikim. Jurikim nëse del e përfshirë në pislëqe në Tiran, do të dalë për para drejtsis në Amerikë, ishala Zotin a jep jetë, ose po në pas shkrujt mos kemi jetë, mbajeni mënd, mbajeni shënim. Ka thënë Kreshnik Osmani, thoni. Ka pas të drejt, apo nuk ka pas të drejt. Zagarët e politikës janë fsheh pas Amerikës, këtu 30 vjetë ju kanë pi gjakun. Dhe sot vazhdojnë të bëjnë poza me Amerikë, sepse kujtojnë se do eksitojnë shqiptarët. Ka shku Belind Këlliçi atje, shkon çdo 2 javë apo 3 muaj, me Fatmir Mediun. Qa do Belind Këlliçi, figurë e re politike me Fatmir Mediun. Fatmir Mediu që e ka dosjen të hapë me të gërdecit në spak, kujton se do impresionoj shqiptarët me fotografi nga Amerika. A kuptoni ju? Pse ndodh kjo? Sepse ata nuk e din. Janë në përpëlitjet e fundit. Këlliçi ka një synim të zëvëncoj Berishën dhe të marë Partinë Demokratike kur Berishat mos jetë më. Dhe Berisha dikt. Këlliçi po i bën në disa shërbime, duke ngritur
strukturat e PD-s në Amerikë dhe duke bërë zhurmë atje, por Këlliçi ka vetëm një qëllim, të marrë Partinë Demokratike. Dhe lufta brenda PD-s është kush do zëvendësoj Saliun, nuk është për të ardhur në pushtet. Saliu e di këtë. Dhe bashkë me Ramën po bëjnë një pakt. Kush është pakti? Mbrojmë njëri tjetrin se do na e zhysin këta kopilat e ri, këta të vegjlit. Përndryshe, Berisha duhet i mblidhë të gjitha figurat e pastra, të reja, me autoritetin që ka si lider i opozitës, njëriu që është më i votuar i brenda opozitës, ata që e kanë që urejnë, apo ata që e duan, rrim shtremër të flasim drejt. Ai është njëriu më i votuar. Po të kishte Berisha vullnet, ku janë e ku nuk janë, me qinë e ma qinë, i merte të gjitha figurat, i mblidhte, thoni, rëzojmë tashmë regjimin e Edi Ramës, dhe Edi Rama rëzohet për tre muaj, hy garant me jetën time. Nuk e bën Berisha këtë. Pse? Sepse Berishës i duhet Rama, dhe ju tregoj dhe diçka tjetër. Në qoftë se Amerika nuk do të ketë kohë Donald Trumpi, po erdhin pushtet, nga këtu deri në 20 janar do ngjojmë çuditërat më dha. Kujdes, nuk ke dim se çfarë ndodh nga këtu deri në 20 janar. Në qoftë se dosja e Shqipërisë në Amerikë do të vijë një ditë në tryezën e bardh në Washington, kini parasysh diçka shumë të rëndësishme. Këta të dy këtu, Berisha dhe Rama, mund të bëjnë dhe mundet e kanë një nga planet e tyre që të sigurojnë rotacion politik. Rama është i gatshëm të ja dorëzojë sërish Shqipërinë Sali Berishës, nëse ata të dy i kanë dhënë besën njëri tjetrit që do ta mbrojnë njëri tjetrin nga spaku dhe nga burgu dhe do ta kontrollojnë të dy Shqipërinë. Dhe duke e bërë këtë skem, ata i imponohen Washingtonit dhe Donald Trumpit bashkë me disa lobingje, përpiqen t'i imponohen në tryezë dhe t'a vendosin shtëpinë e bardhë përpara faktit të kryer që Shqipëria nuk ka forcë tjetër përveç Ramës dhe Berishës, dhe Trumpi çfarë thot, mos na çani kaptinën fort ju partitë reja, un kam halle në lindjen e mesme. Kam halle Izrael-Palestinën, kam halle me Rusin, kam halle me Kinën, mos na çani kokën fort, meru një vesh atje me njëri tjetrin dhe shikoni punën tuaj. Nuk kam më nervat merem. Në këtë mënyrë, që do të ishte skenari më fatkeq për këtë kombë, unë nuk e besoj këtë, pse? Sepse në qoftë se ndodh ky skenar, i bie që Amerika u rrëzua në Shqipëri dhe nuk ka fuqi ta restauroj apo ta rikonstruktoj apo ta suvatoj më imazhin e Amerikës në Shqipëri. Ndaj, Amerika që si investitoria më e madhe e reformës në drejtësi, që sot këta i thonë është Sorosi dhe ishte Sorosi, por Berisha shkoj e votoj me një këmbë, kur i mori në dru 120 deputet, ambasadori Donald Lu i futin parlament dhe me një këmbë e votuan reformën në drejtësi me unanimitet të plot. Tani thonë ishte reforma e Sorosit. Po pse nuk that ju ishte e Sorosit dhe ju bindët ambasadës amerikane kur ju tha Donald Luja të shkoni të votoni? Nuk i thanë sepse nuk e dinin se çfarë po vjen për ta dhe për Shqipërinë. Nuk e dinin, kujtoni se do bëhet me pazar. Tani, Rama dhe Berisha e kanë me detyrim të mbrojnë njëri tjetrin. Për ndryshe, si që a thash, Berisha duhet bënë të një formulë t'i mblidhë të gjithë figurat e pastra
dhe t'i thote, bitë dhe bijat e mia opozitar, ky është armiku më i madh i Shqipërisë, Edi Rama, ja ku e keni, mereni, unë po tërhiqem, vendosni një figurë të re, të pastër, të kristalt, dhe këtu ka shumë, në diaspor ka shumë, në Amerikë ka, në Europë ka, profesor, doktor, inteligent, ekspert, ushtarak, kimist, mjek, çfarë të doni ju? Pse nuk e bën këtë Berisha? Berisha thot, do fitoj unë, thot, dhe është kthimi im i tretë. Po me kë do fitoj Berisha? Me ata me cilën del, me Albana Vokshin, me Mulin, me Gazin, me Agron Gjekmarken dhe me këta. Pse e bën këtë Berisha? Berisha e bën këtë sepse do të negocioj interesin e vetë. Do të negocioj të ardhmen e ti. Ai po bën një betej që të heq non gratën nga Amerika. Ndoshta kjo është e drejtë e ti, por nuk është e drejtë që të na mbush në mendjen se ai do të kthehet për herë të tretë. Sepse ai e di shumë mirë që nuk kthehet për vetëse me një marveshje okulte me Edi Ramën, që të kthehet Berisha, t'ja imponoj Rama me Berishën, Berishën Amerikanëve në të vejës, Rama t'i thot Amerikanëve, unë s'kam që të bëj, Berisha fitoj sepse e donë të populli, Berisha negocion me Trumpin pragmatist në ngratën e ti, siguron të ardhmen e ti dhe të partiz dhe të familjes, dhe të rrhiqet nga politika, kur ta thëras i plot pushtetshmi, ashtu si shtot Berisha, për të lartë madhërishmin Zotin e gjithë botra. Shpeshherë, Berisha sillet si konservator, ka fillu me përmend Zotin, zakonisht Zoti përmendet shumë nga konservatorët, është duke bërë si Trumpi, por përdoret edhe kur je në fund të jetës, në fund të moshës, sigurisht përmendet Zoti, Zoti kështu, Zoti ashtu. Në fakt, po të kishin Zot, po të kishin pejgamber, po të kishin profet, me fuqin që u kam betur, do të mblidhnin lulet më të bukra të Shqipërisë, që nuk kanë as dosje korupcioni, as si kanë bërë pis, janë 25 vjeqe e poshtë. Do t'i mblidhte, nuk kanë qenë antartë sigurimit shtetit, nuk kanë qenë kur antartë të partisë ku ka qenë Berisha, Partisë Komuniste të Shqipërisë, dhe i thonë të atyre, vazhdoni bitë mi, unë kaq kisha mundësi, kaq bëra jo, thotë do kthehem për herë tretë, do vit 81 vjeç atje, dhe do shpëtoj Shqipërinë. Pra ka vetëm një hall, të shpëtoj vetën e vetë, dhe të heqë non gratën, të cilën e ka shumë të rëndë. Në dimensionin e ti privat, a i mund të luftoj për çfarë doj vetë, por në dimensionin e madhë, nuk ka të drejtë ta blokoj Shqipërinë. Olsi Rama, me sa duket do tjetë guri i rënd në qafën Edi Ramës, që do t'ja mbyll karrierën e ti, dhe Rama e di shumë mirë këtë, Xhibraka është dosje shumë e fort, me Gonigal është dosje shumë e fort, dhe Berisha dhe Rama duhet ta dinë që ka vetëm një skenar që ata të fitojnë të dy bashkë. Sepse edhe fitoria e Berishës pas Ramës, edhe fitoria e Ramës dhe ruajtja e opozitës nga Berisha, është fitore e të dyve. Në këtë rast, ka vetëm një skenar të vetëm, rënja Amerikës. Amerika mua nuk më rezulton që bjen kaq shpejt. Qofsha i gabuar, mua nuk më rezulton që bjen Amerika tani. Këta po thonë, i shalla ndodhë në i luftë botërore, përzihet kashta me kënetën dhe bëhen këta kashte e koqës si shtot populli, vazhdojmë bashkëpunimin. Shqiptarët do të vazhdojnë arratim nga Shqipëria, do të zhduken nga këtu, edhe ai tru që ka mbetur në Shqipëri, sepse socialistët e ndershëm, demokratët e ndershëm, nuk i gjetën fuqi të bëhen bashkë.
sepse kur del Krishniku apo njerëz të tjerë si Krishniku që ju a shpjegojnë të vërtetat dhe ju a qërojnë të vërtetat lakuriq, dalin dhe i thonë, kush je ti mo qenë pjerqeni? Kjo është simptom dhe sindrom e popujve të prapambetur kulturalisht. Që ne jemi deficitar në kultur, kjo është e vërtet. Që jemi popull deficitar në kultur, kjo është fakt. Por ne nuk kemi më kohë. Ne duhet bëhemi bashk të gjithë të ndershme të këti kombi. Sepse Shqipëria është në udhkryq. Dhe i lutem sot, çdo shqiptarit të ndershëm, ta forcojmë bashkimin tonë, sepse vetëm kështu, Rama dhe Berisha, Erion Veliaj, Ilir Meta, dhe tentakulat e tyre që përpëliten jashtë me miliardat e tyre që i kanë fituar gjatë këtyre 35 viteve, vetëm kështu ata do të kuptojnë presionin dhe do të ulin trysninë e tyre ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve. Përndryshe, nëse ky plan dështon, Shqipëria nuk do të ekzistojë më, miqtë e mi. Mu thaftë të goja sigurisht, kur mos ndodhtë, u thafsha unë dhe u thafshim ne të gjithë e mos u thaftë Shqipëria, por ju them me keqë ardhje të madhe. Nëse nuk i ndalim, ata, Serbia, Beogradi, të gjithë armiqtan shekullor, do të shqyen këtë vënd, do të marrin në kontrol Tiranën, Prishtinën, Truet Shqiptare, më shumë nga që kanë marrë, dhe kë kombë, fatkesisht, nuk do të ekzistoj më. Me dhimbjet madhe. Në qoftë se nuk do të kuptojmë momentin, ky vend nuk ekziston më. Ky vend do të jetë Rusi dhe Jugosllavi, pjesë e tyre. Dhe këta në Tiranë dhe shumë në Prishtinë janë të gatshëm ta falin Shqipërinë dhe Dardaninë për pushtetin e tyre. Kujdes. Ngjarje të mëdha janë duke ndodhur në botë. Ngjarje të mëdha janë të ndodhur në botë. A e pat tashmë si çfarë luhet në Tiranë? Erion Veliaj është bërë gati për burg. Me sa duket vitin e ri do ta kaloj atje brenda me pijama me rrigë. Pse nuk e mban më dot dumanin, nuk e mban më dot. Dhe Amerika do të vazhdoj presionin ndaj dumanit dhe dumani e di mirë që mund shkojë edhe vetë në burg. Bashk me ndonjë mashtrues tjetër që është futur tek SPAK-u dhe BKH-ja, në qoftë se bëjnë si kur nuk shikojnë. Amerika është më e fortë se këta. Tani, Erioni do të shkojnë në burg, Rama është në ditë të ti të fundit, Berisha në ngrata dhe i pafuqishëm. Qëfar do bëjnë? Dhe majnë njëri tjetërin. Dhe mos e përjashtoni një pakt sekret, Rama Berisha, që Berisha mund t'i këtë thënë ati, dhe a i mund t'i këtë thënë Berishës. Të mbajnë njëri tjetërin, dhe kjo duket qartë. Marveshën që bënë për gjukatën kushtetuse. Për ndryshe, Berisha duhet kishtë mbledhë të gjithë elitën e kombit rritë dhe të bënd të gati situatën të rriqe i vetë. Kjo është i vetë nga situatë. Nuk e bënd. Do këtheja mund thot me Mulin edhe me Albanën, me Edi Palokën, me Gjekmarken edhe me Gazin. Shumë mirë, a i ka drejt me ndojë, sëpse a i do besnik të vetë. Qështja është që besnikët e Berishës nuk janë besnikët e Shqipërisë. Nuk është kusht të jesh vetëm besnik i Berishës për të mbrojtë Shqipërinë, duhet të jesh dhe besnik i Shqipërisë. Olsi i Xhibrakës duket rënd, duket që është dosje rënd dhe guri rënd ke qafa e Ramës. Dhe Rama e tregoi që do tërhiqet, në qoftë se ai deli implikuar, pra Rama e kaloi gurin të gdora e Amerikanëve. U tha Amerikanëve, ditën që do t'i thoni SPAK-ut lëviz për Edi Ramën dhe nxirre Olsi Ramën të përfshirë tek dosja e Xhibrakës, Edi Rama merr mesazhin që do të largohet nga politika. E tha Rama vet. Nuk ishte mesazhi për SPAK-un. Kur tha Rama po doli vllai im implikum. Mesazhi ishte për amerikanët.
sepse e di shumë mirë Rama që as Dumani, as Spaku nuk ka menderet për balet me Ilir Metën, me Sali Berishën, me Edi Ramën, se janë miliarderet më të fuqishëm Shqipëri. Mesazhi ishte për Amerikanët. Ditën që do t'i çoni sinjal Dumanit, që Olci Rama është i përfshirë Nxibrak, dosjen Nxibrakës, unë largohem nga politika. Pra Rama po pret mesazhin. Berisha i thotë Ramës, po si kur të vi unë pushtet dhe i themi Donald Trumpit që ja të shqiptarët e dun këtë, do të provojnë të luajnë, por ne nuk dim çfarë do të luajnë Amerikantë. Pse? Për të kuptuar Amerikanët, Rusët, Kinezët dhe lojën e madhe, sepse ju këtu kur në Shqipëri nuk ja bëjnë shpjegimin si lidhet loja e madhe me lojën e Tiranës në asnjë televizion. Aske Grida, aske Fevziu, aske Ky, aske Aji, aske Eni Vasil, nuk ju a thot njëri këtë. Ose ju flasin për Ukrainën e për Kinën e për Tajvanin, ose ju flasin për çështjet e brendshme. Nuk e bëjnë lidhjen bashkë. Tashmë unë do ja bëj lidhjen shumë shkurt, shpejt. Hakan Fidan tregojnë informacionet, ministri jashtëm turk i ka thënë Albin Kurtit që do të ketë sulme të tjera terroriste në Kosovë. Sulme hibride. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që përveç Sirisë, Turqia me Rusin, me Amerikën dhe me lojtarët e tjerë, po kërkojnë të ndajnë zonat e tyre të influencës në Ballkan dhe në lindjen e mesme. Sa vite ka dhe sa muaj ka të paktën tani prej sulmit terrorist në Banjsk, që ju kam thënë nuk do të ndalen sulmet terroriste të Serbisë të dirigjuara nga Rusia, e cila do të forcoj kartat e saj për balë administratës amerikane, ka që thjeshtësh. Për të kuptuar orientimin e Amerikës në përbot dhe në rajon, duhet kuptojmë çfarë po bën Amerika në këtë moment në përbot. Dhe shkojmë me njëherë tek lufta e tretë botërore që ka nisur në Siri. Ç'është Siria? Po ç'na duhet neokreshnik që ndodhë në Siri? Jo. Na duhet shumë. E dini pse? Sepse Siria është vëndi sot ku po përplasen të gjitha fuqit e botës. Pse? Sepse aty ka dy ose tre çështje strategjike të perëndimit dhe të lindjes. Është lufta për influencën e lindjes mesme, si lufta për dominancë në njërën nga zonat më të rëndësishme geopolitike dhe geostrategjike të planetit, është lufta për dominancën e rajonit më të pasur në planet me energji, naftë dhe gaz, dhe është lufta numër një, që është beteja për mbrojtjen e sulmuesit numër një të perëndimit në lindjen e mesme, aleatit të përjetshëm të Amerikës, Tel Avivit dhe Izraelit. Izraeli është zemra e Amerikës me perëndimin dhe lojtari i tyre avangard në lindjen e mesme. Lindja e mesme është pika kyçe e planetit. Siria është zemra e kësaj pikës kyçe. Dhe kjo është arsyeja pse lufta e tretë botërore po zhvillohet sot në mënyrën më tipike të mundshme në Siri. Çfarë po luajnë amerikanët në Siri? Ta kuptojmë? Çfarë po luajnë Turqit? Çfarë po luajnë Izraeli, Irani, Rusia, Arabia Saudite, Katari, Iraku, Egjipt, Kina? Të gjithë këta lojtarë sot po bëjnë një betejë të jashtëzakonshme në fushën e Sirisë. A e tradhtoi Sirin Asadin, a e tradhtoi Vladimir Putini, apo jo? Përse Turqia, presidenti Erdogan, po mbështet grupet e armatosura militare të opozitës së armatosur, një pjesë e të cilëve janë të lidhur me grupet terroriste të Al-Qaedës
dhe të frontit Al-Nusra, Turqia e bën sepse ka dritë jeshile amerikane dhe izraelite për të vënë në vështirësi Asadin. Asadit do ja shpjegoj ekuacionin, se është një lëmsh i madh, do ja shpjegoj ekuacionin në mënyrën më të thjeshtuar të mundshme. Dhe përtej asnjë agjende. Unë kam vetëm një agjend. Mos më intereson agendat e secilit vend, Turqia, Irani, Iraku, Arabia, Izraeli, Amerika, ata kanë interesat e tyre. Unë kam vetëm një agjend. Agenda ime është Shqipëria. Inshallah na e martë i modhi Zotë shpirtin në këtë tokë, duke u përpjek për këtë tokë, duke u luftu për këtë tokë, dhe inshallah na e bën kismet që të jetojmë dhe të vdesim për këtë kom e për këtë tokë. Popujt e tjerë i kemi miq, aleat, kur janë me interesat e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Kur nuk janë me interesat tona, nuk i kemi më miq, po i themi kujdes se këtu po shkelen interesat tona. Pra, ju a bëra këtë shpjegim që mos kuptoni se Krishniku ka ndonjë agjend që i bën këto shpjegime. Unë po ju a shpjegoj për te çdo agjende, për te çdo dosje, për te çdo interesi. Interesi im i vetëm është rroft Shqipnia. Ky është interesi im më madhor. Por, do të ruajmë Shqipërinë më mirë vetëm atëherë kur të kuptojmë se çfarë po luhet në përbot. Për rrjedhoj të kuptoni konfliktin e lindjes mesme. Keni kuptuar botën. Keni kuptu Izraelin, Turqin, Amerikën, Kinën, Iranin, Egjiptin, Britaninë, Londrën, Brukselën dhe gjithë. Parisin. Çfar po ndodh, a do të bjerë Asadi apo jo? Mbajni shumë. Do ja them, kini dhe pak durim, e di që po afrohemi një orë bised, unë do të përpiqem mos gjatemi edhe pak. Nuk do ju marrë më kohë, po janë shumë të rëndësishme këto gjëra. Çfar po ndodh sot në Siri? Është bërë një lëmsh para porte, ku të gjithë po luftojnë me të gjithë. Turqia ka marrë përsipër të mbështesë grupe si trupat për çlirimin e Shamit, apo ajo që quhet Hejet Tahriru Sham, të drejtuar nga Abu Muhammad el-Gjulani. Kush është ky Gjulani? Gjulani është një Sirian që vjen nga një familje e thjeshtë siriane, i cili ka përfunduar studimet në Universitetin e Mjekësisë, në Universitetin e Damaskut, dhe më vonë hoqi dorë nga mjekësia dhe u bashkua me grupet e Al-Qaedës, me Abu Musab Zarkawin, me Al-Qaedën më pas, me ISIS-in, me këto, me grupet, dhe më pas e pa vetën e ti lojtar, u përpoqët hy në fush. Tani, opozita siriane, a janë vërtet këta që po luftojnë në Siri opozitë siriane? Nuk janë të gjithë opozitë siriane. Ka Uzbek, ka Tajik, ka Kazakistan, ka Dakistan, ka gjitha republikat turke të lindjes së mesme dhe të Azisë qendrore. Pse po i mbështet Turqia? Turqia ka një hall të madh. Ju e dini gjithë hallin e Turqisë, janë kurdët. Po mirë, si fiton Turqia duke mbështetur grupet që po duan të rrëzojnë Asadin, dhe këto grupet armatosura me mbështetjen e Turqisë kanë mbritur deri në qytetin e Himsit, pra morën Alepon, si që i thonë, Himsin dhe Haman. Po mirë, përse përfiton, a do të hynte Erdogani pa lejen e Amerikanëve të mbështeste grupe të cilat konsiderohen si terroriste në botë? Jo, sigurisht. Po pse ka marrë Erdogani mbështetje nga Amerika dhe nga Izraeli për të mbështetur trupat në Siri?
e ka marrë dritën jeshile, sepse Turqia dhe Zoti Erdogan kërkuan prej Asadit që të ulej me ta në bisedime, dhe Asadi nuk shkoj të bisedonte me Erdoganin, një, sepse nuk e lejuan as rusët, as iranianët. Ndërkohë, vinire, në ditën që është bërë marveshja e armë pushimit në Liban, me njëherë pas kërcënimit të Benjamin Netanyahus, ditën tjetër ka filluar sulmi në Siri. Çfarë po ndodh? Turqit thonë, nënzë sigurisht, që nuk është në një problem i madh që interesat e Turqisë në këtë moment takojnë me interesat Amerikës dhe të Izraelit. Pse? Izraelitët do ju tregoj dhe kurthin që është ndërtuar këtyre trupave që po shkojnë në drejtim të Damaskut. Turqit thonë, në qofë se i bëjmë presion Asadit, do detyrohet që Asadit ulet me ne. Turqit thonë, nëse godasim Asadin, godasim influencen e Iranit në Siri, sepse Irani e ma në këmë Asadin bashkë me Rusin. Po mirë, po Rusia, pse u tregua e ngathët në ndërhyrje, mos kishte vallë ndonjë marveshje ndërmjet Erdoganit dhe Putinit për të goditur Asadin dhe për të goditur Iranin në Siri? Këtë do të zgjidhim në takimin e Katarit që bëhet nesër, ndërmjet ministrit të jashtëm Turk, ministrit të jashtëm Rus dhe ministrit të jashtëm Iranian, Abbas Araghchi, Sergej Lavrov dhe Hakan Fidan takohen nesër tek shteti që përfaqëson sot kutin e Pandorës së të gjitha takimeve dhe të ndërmjetësimeve sekrete të planetit, që është shteti interesant i vogël i Katarit, por shumë i pasur gjithashtu. Një lloj siç u takuan në Astana të Kazakistanit në 2017, rusët, iranianët dhe turqit do të takohen në Katar, tek miqtë e mëdhej të amerikanëve, ku takohet talibanët me CIA-n, Irani me Mossadin, CIA me Huthët, Huthët me Jemenin, turqit me kinezët, arabët me turqit, indianët, gjithë takohen Katar. Do të shkojnë atje të merren vesh për ndarjen e lojës në Siri. Turqit po thonë, ne kemi të drejtë të mbështesim trupat çlirimtare në Siri për të rrëzuar regjimin e Asadit, por ne nuk jemi thotë për rrëzimin e Asadit. Çfarë do thotë nuk jemi për rrëzimin e Asadit? Do thotë kërkojmë pazarin tonë. Kush është pazari i Turqisë? Pazari i Turqisë është të shpëtoj nga kurdët, por Turqia duke goditur Asadin, nuk shpëton nga kurdët, për kundrazi i rritet reziku më shumë. Pse? Sepse Turqia e di shumë mirë që mas ndarjes dhe coptimit të Siris, radhën e ka Turqia. Erdogan e di shumë mirë. Edhe Zoti Hakan Fidan e di shumë mirë. Pse? Sepse coptimi i Siris ndërmjet kurdve, arabve, sunitve, alevitve, pjesët cilve është Bashar Asadi, do të krijonte precedentin e shkepjes dhe të zbërthimit tërësor të rajonit lindjes mesme. Dhe coptimi i Siris është pjesë e planit të perandorit të arshëm të lindjes mesme, që po projekton vetën e ti, është Benjamin Netanyahu. Turqit e din shumë mirë që nëse coptohet Siria, dhe arabët e din shumë mirë, ndaj ka hyrë edhe Arabia Saudite, sot, në lojë, ka hyrë Katari, ka hyrë Kuvajti, kanë thënë coptimi i Siris do të shpartaloj dhe do të coptoj komplet lidhjen e mesme.
dhe unë këtë e kam të regjistruar, edhe tek gjej, edhe tek fevziu në opinion, edhe tek çdo studio ku kam qenë, kur filloi lufta në Gaza, e keni me zë dhe me figurë. Ju kam thënë, sa po ka nisur shkepja tërësore e lindjes mesme. Dhe ja ku erdhëm sot. Ndarja e Sirisë dhe sulmi i forcave të armatosura të mbështetura nga Ankaraja, Izraeli dhe Amerika është presion për të razuar Asadin. Por, jo domosdoshmërisht për të razuar atë. Pse? Sepse, miqtë e mi të dashur shqiptar, Izraelitët dhe Amerikanët i kanë dërguar një ofertë para dy ditësh Bashar al-Asadit dhe i kanë thënë në përmjet ndërmjetësit rusë që ne do t'i ndalojmë trupat e organizatave të opozitës dhe organizata terroriste të lidhura me Al-Kaedën dhe me Jebhetul Nusra, Frontin al-Nusra, por dhe me Shtetin Islamik, me një kusht të vetëm, ndahu nga Irani. Asadi u ka thënë Izraelitëve nuk ndahem nga Irani, dhe ja ka çuar haberin në përmjet rusëve. Rusët me Turqit duan një dhurat për Donald Trumpin, sepse Rusia ka nevoj të forcoj kartat e saj negociuese për të aneksuar 4 rajonet në Ukrainë, sa po të vi Donald Trump, ndërsa Turqia do të forcoj kartat e saj dhe po luan për veten e saj, për interesat e saj kombëtare, do një kartë fort edhe ajo për ball një administrate Trump të mbushur me skifter që e urrejnë Turqin deri në palc, që janë skifter pro-izraelit, nuk e shohin dot Turqin me sy. Erdogan po bëhet gati të ketë karta të forta bashkë me Zotin Hakan Fidan për ball amerikanëve, por Erdogan e di shumë mirë që coptimi i Siris nuk e siguron Turqin, për kundrazi krijon mundësin që të ndërtohet një pjesë e shtetit kurd që e do Izraeli bashkë me Amerikën në lindjen e mesme, dhe kjo hap rrugën për coptimin e Turqis, coptim të cilin Zoti Erdogan e njoftoi për para pak muajsh në parlament, kur tha, pas Gazës e ka radhën Turqia. Atëherë thoshin njerëzit, qa po fletë ky, qa lidhje ka kjo të shi. Pas Gazës e ka radhën Libani, pas Libani dhe ka Siria, pas Siris e ka Iraku, pas Iraku dhe ka Turqia, pas do shkepet lindja mes. Turqit do të shkojnë në Katar, do të takohen nesër me Iranin, me Sergej Lavrovin, me Abbas Aregjin e Iranit, ministri e jashtëm, dhe Hakan Fidani turk. Turqit e din shumë mirë që nesër Izraeli dhe Amerika nuk kanë për të lejuar që grupe terroriste jo opozita siriane, sepse ka disa grupe të armatosura, ka grupe të armatosura të opozitës, ka dhe grupe të lidhura me organizata që janë terroriste. Amerikanët dhe izraelitët, asë rusët, nuk kanë për të lejuar që të bi Asadi dhe Damasku tjetë në duart e islamikve. Ose arroni këtë. Erdogan e di këtë shumë. Çfarë thot gazeta izraelitse, izraelitja Haaretz dje? Thot, në qofë se bia Asadi dhe Siria bie në duar të terroristëve,
do të thotë rrezikojmë që situata të dalë jashtë kontrollit. Dhe armët kimike, kujdes, armë kimike dhe të shkatrimit në masë mund të bien në duar të grupeve terroriste. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që fronti Al-Nusra dhe grupet e lidhura me të që po shkojnë në drejtim të Damaskut do të stopohen aty dhe ka për të fillu bombardimi rus, kanë për t'i bo lokma lokma. Dhe Turqia e ngren dorën me njëherë, sepse thot, unë s'ka më lidhje me këtë histori. Çfar do Turqia? Turqia do që t'i japë një shërbim Amerikës, që të shpëtoj nga kurdët, dhe që të forcoj kartat të këtërejeza e Donald Trumpit. Dhe mbështetja e Turqisë për grupet militante që po marshojnë në drejtim të Damaskut për të rëzuar Asadin, e për e lidhjen. Mbështetja e Turqisë për grupet militante të cilat po marshojnë drejt Damaskut për të rëzuar Asadin, është goditje për Asadin si një mënyrë e Erdoganit dhe e Hakan Fidanit për t'i dhënë një trofe Amerikanve për llogaritë të miqve të tyre Izraelit për të goditur influencën e Iranit në Siri. Goditja e influencës së Iranit në Siri është ajo që synon sot Benjamin Netanyahu dhe duke ja bërë Erdogan këtë dhuratë Amerikanve dhe Izraelitve, negocion hallet e ti me grupe terroriste kurde, të cilat cënojnë në mënyrë të mërshme interesat kombëtare dhe sigurinë kombëtare të shtetit turk. Çfarë na lë kjo të kuptojmë? Kjo na lë të kuptojmë se Amerika, kthehemi prapë edhe njëherë tek loja jonë, që Amerika është duke i administruar të gjitha zonat ku ka probleme dhe që lidhen me ta. Dhe çfarë thot? Është angazhuar me të gjitha fuqitë e saj motorike në lindjen e mesme, me Izraelin, me Turqin, me Rusin, me Iranin, me Katarin, me Arabin Saudite, me të gjithë. Është angazhuar me fuqitë plota motorike në Ukrainë, sepse Donald Trump tha, mos guxonit ju gjej pas zgjidhje me 20 janar kur të vi unë, e dua të zgjidhur punën e Ukrainës. Rusia ka aktivizuar të gjitha forcat e saj për të marrë çfarë të mundet në Ukrainë, dhe prandaj kemi dhe sulme terroristet bëra nga Vučići në Ballkan për llogari të forcimit të kartave të Putinit në Washington, dhe për këtë arsye kemi dhe fërkimet që po bëjnë luftanjet ruse në Baltik me helikopterët gjerman, si që shpjegova mbrëm të kë Artur Zhej, të kë 360 gradë në ABC News. Balkani i mbetur nën pushtetin e faktorit shqiptar, faktorit grek, faktorit turk, faktorit europian, rus dhe amerikan, është gjithashtu një vatër e nxeht e cila do të përdoret nga Putini në lojën e madhe. Dhe shqiptarët kanë mbules Amerikën, Serbia po luan me dy porta, me BE-n dhe Amerikën duke u thënë atyre ne ju duam shumë ju, por nuk shkëputeni dot nga Putini. Dhe Putinit që i thot, ne të kemi shumë gjanë ty, se heq qafe kisha ortodokse, edhe me dash, me elshu Vučići Rusin, nuk e le kisha ortodokse. Shteti i thellë komandohet nga kisha ortodokse, e heqen qafe. Rusis i thot Vučići,
ju e dini që unë du me netë me ju, po duhet ta luj dyshe se duhet me i bëj qefin Amerikanve, dhe të përlajmë që të përlajmë nga Amerika dhe nga BE-ja, por ju e dini që ne shpirtin e kemi në Moskë. Shqiptarët janë zbulut, kë kanë, kanë Amerikën. Turqit kanë ardhë i kanë thënë Albin Kurtit kujdeset do kërë surme. Qëfar do të thotë kjo? Do të thotë që Turqit duan rolin në Balkan. Dhe po kërkojnë atë të amarin duke qënë të nevojshëm të ekuacioni Amerikan. Edhe si miqë të Rusëve, por edhe si armiqë të Rusëve. Sepse Turqia është me të dy të kundërtat në të njëjtën kohë. Janë misteret e politikës këto në raport me Rusin. Turqia sot e ka Rusin edhe mike të madhe që i duhet për të balancuar lojën e saj me Amerikanët dhe me NATO-n, e ka edhe armikën e saj të madhe që ja pret fikën mrapa shpine nga momentin moment. Erdogan dhe Akan Fidan për cilin mesaje që do të ketë sulme terroriste në Kosovë, dhe kjo pritet sigurisht, do të ketë luft hibride që do të thotë dua unë pjesën time në Balkan, dua unë rolin tim në Balkan, sepse unë merem vesh edhe me Amerikanët edhe me Rusët. Shqiptarët janë ndërmjet mbulesës Amerikane dhe kujdestarisë tentuar turke, e cila është në rivalitet me kujdestarin europiane, italiane, gjermane, franceze dhe greke, grekit që janë fqinjët tanë dhe që kanë ndikim të madh në politikën dhe në ekonominë shqiptare. Këtu i vëm kapakun bisedës dhe themi pra që ka zero mundësi si pas kësaj analize që Amerika ta shes Shqiprin dhe Shqiptarët. Çfarë do të thot kjo Kreshnik? Kjo do të thot se Rama dhe Berisha nuk e rëzojnë dot Amerikën në Tiran. Edhe si kur të bëhen bashkë. Mua kështu më del rezultati. Në qofë se Amerika ka mbrit në Deregjen, që të shkoj Fatmir Mediu me Belind Këlliqin, dhe ta kthejnë Amerikën pjesë të bëhet palë me lojtarët e vjetër, atëherë Amerika do të humbas shqiptarët dhe do të fitoj Berishën me Ramë. Mua nuk më dalin Amerikanët aq budalle kur i analizojnë. Nuk më rezultojnë. Ndoshta ka ardhë Trumpi, do të vi Trumpi dhe do të kthej lojën edhe si intereson fare kjo histori. Nuk e di. Mua Trumpi nuk më rezulton budalla. Trumpi është shumë i zgjuar. Dhe Trumpi është mbi të gjitha vazhdimësi e linjës amerikane për Ballkanin. Kush ju thot të kundërtën, ju kërkoj ndjesë, është duke ju mashtruar. Sepse në thanë këta një pjesë nga Kosova, miqë tanë, vëllezërit tanë, motrat tona në Kosovë, që nuk e kuptojnë politikën, njëherë për naivitetit, njëherë sepse se kuptojnë, njëherë sepse nuk i dinë dhe nuk i njohin gjërat kaq thellë. O Kreshnik, po të zhdeshët ju me Trumpin, po ata janë me Grenellin, ata janë me Beogradin, po ata janë me kështue, me anti-shqita, këto e në prava me mbret. Që i sajon Albin Kurti atje për nevojat e veta, unë e kuptoj Kurti, i cili bëri gabim të madhë. Sepse duhet luan të si Rama, s'keti pun t'i kryeministër, bëjun t'i fozlikë, për Kamala Harrisin apo për Donald Trumpin, ti e kryeminist. Ti do të thush ti shta Rama këtu në Shqipëri. Rama e kishte sha. E nxiu Donald Trumpin. Tha është e keqja më e madhe e njerëzimit, është katastrofa më e madhe e njerëzimit. Por e drodhi. Çfarë tha tani? Tha unë si jam as me Kamala Harrisin,
as me Donald Trumpin. Pse? Sepse nuk, ja, nuk mundet një kryeministër, sepse vje fitot tjetri, ku do shkosh ti? Albini e bëri gabimin. Shkoj ke kongresi Kamala Harris. Nuk ka problem ti jesh ti me Partinë Demokratike Amerikane. Nuk është tu problemi. Problemi është që ti e kryeministër i Kosovës. Dhe ne që luajtëm balancat nga gjithë establishmenti Sorosian dhe i majtist që rezonon me George Sorosin, i cili është financuesi më i madh i Partisë Demokratike në Amerikë, ne kemi respekt të madh edhe për djathën, edhe për të majtën amerikane, sepse ata kanë qenë me interesat e Shqipërisë, nuk ju këtë çështje dogmatike. Kush është me Shqipërinë, unë jam ke këpuca ati që është me Shqipërinë. Kush ngre lartë flamurin shqiptar, interesat e naltat kombit shqiptar, unë jam shërbëtori këpucës ti. Qoftë kinez, rus, amerikan, tajik, afrikan, zimbabuen, kilian, brazilian, apo tajvanez, apo kongoles. Kush është me Shqipnin, ne ngrejmë pushk për te. Por jo kur je kryeministër. Kur je kryeministër, dorush neutralitetin, sepse mbron interesat e kompet. Një na thanë tani që shumë vlezër nga Kosovë, po zhdeshët ju, ne dëshëm, sepse ne jemi të djathë, i dum gjithë antarësinë e kombit, me të majtë me djathë, ne jemi vlezër në komb, dhe mos bini më në pra në gratskën komunist demokratë poshtër balistet, se cili ka bindjet e veta, se këti rilindjes është veç, për dëja e Berishës është veç, shqiptarët i bashko Shqipnia. Na bashko kombi. Na bashkon flamuri i Gjergj Kastriotit. Na bashkon gjaku që është derdhë për Shqipni. Na bashkon Ismail Qemali, Isa Buletini, Hasan Prishtina, Vebi Dibra, Nikol Kaçori. Na bashkon Fishta, na bashkon Noli, na bashkon Vlezrit Frashe, na bashkon Vaso Pashë. Në bashkojnë e gjithë burra e gra që kanë derdhë gjakë për këtë kompë. Ti e i majtë, unë jam i djathë, ti e komunistë, unë jam djathëtistë, ti e balistë, ti e çamë, ti e malokë, ti e jugorë, ti e malësorë, ti e të gjithë letjenë në shtëpin e vetë apo në guackën e vetë identitare, por mos haroni ne në bashkojnë Shqipëria gjithë. Dhe duhet arrujmë të vlasni. Pavarësisht, pa dalim krahinë e ideje. Kjo është e vetëmja mënyrë që të shpëtojmë kombin nga ky moment. Bashkohuni me Lëvizjen Andeu, partia Lëvizje Andeu. Unë, vllai juaj i vogël, miku juaj i vogël, më ka qëllu që ta drejtoj këtë parti tani. Për sa kohë do ta drejtoj unë, nuk do të pushoj së thiruri të bashkoheni me ne, ta shpëtojmë Shqiprin nga kjo gjendje që është. Eftoj dhe Zotin Berisha, si njeriu që drejton opozitën sot, të marë përgjegjësin historike, të hap lojën për kombin shqiptar dhe mos të mbaj peng opozitën, sepse nuk e fiton do të këtë lojë. Në qofë se Berishës i dalin logaritë ndryshe, ka eksperiencë më shumë, se sa unë, le ta bëjë si çdo në i vetë. Por ne do ndjekim linjën e Shqipërisë, sepse Zoti Berisha nuk të vim dot nga pas, me këtë skem që po luan. Ndërsa Rama, po pret telefonatën, tsunami po vjen, tsunami është afër, loje madhe po luet, bashkoni me Lëvizjen Andeu, partia Lëvizje Andeu. Në kutin e përshkrimit dhe të komentet do të gjeni mënyrën si do të nashkruani në WhatsApp 00355 6720 41361, në email osmanikreshnik@gmail.com osmanikreshnik@gmail.com, lëvizjeandeu@gmail.com,
ose tek faqet e mia në Instagram, në TikTok, këtu në Facebook, mund të më shkruani sa herë të doni. Kjo ishte gjithçka për sot. Do të jemi shumë shpejt, ndoshta edhe në fundjavë, për të parë hap pas hapi, minut pas minute, zhvillimet e mëdha. Tsunami i madh po vjen. Të ruajmë njëri tjetrin, të ruajmë Shqipnin, këshilla për mëkatarët tanë të mëdhej, këshilla për Ramën, për Berishën, për establishmentin e vjetër, nuk e ndalini dot këtë tsunam. Është më i madh se ju. Bëjani një të mirë Shqipnisë. Hapeni rrugën për nderin e kombit që po rrin duke u tërheq zvarrë rrugëve të botës në mërgim, duke u tërheq zvarrë këtu në Shqipëri, dhe mos harroni kur, për para se të fleni, sa herë zgjoheni, sa herë merrni frymë, lutju një të madhit Zot ta mbroj Shqipërinë dhe shqiptarët në këto ditë jashtëzakonisht të rrezikshme që po kalon planeti, dhe që të ngrihet përjetësisht flamuri i Shqipërisë, kujtimi i herojve të mëdhej, që të mos e këndojmë Adem Jasharin vetëm në stadium, burrat dhe trimat e kësaj toke, sa herë luteni për vetën tuaj, për të vdekurit tuaj dhe për gjallët tuaj. Lutju një të madhit Zot, ta shpëtoj Shqipërinë dhe t'ja hap mendjen, zemrën dhe shpirtin, atyre që kanë në dorë fatet e këtij kombi sot, të hapin rrugën, sepse nuk e ndalin dot tsunamin. Dhe nëse nuk e hapin dot rrugën, i lutemi Zotit që t'i jap atyre fundit që meritojnë. Fundin që meritojnë tradhtarët e popujve të tyre dhe të kombëve të tyre, nëse ata nuk reflektojnë dhe nuk e ndihmojnë këtë kombë dhe këtë popull të shpëtojnë në këto ditë të vështira që po kalon bota. Ju përqafoj dhe ju falenderoj të gjithëve që ishit në një numër rekord sonte. Pas një ore e gjysëm, kjo video do të jetë në kanalin tim në YouTube Krishni Kosmani, ku kërkoj të vini të bashkoheni, të bëni subscribe, merri në këto video, çoja një pjesës tjetër të shqiptar, sepse jo sepse po jam unë, nuk flasë për vetën, nuk e lëvdoj dot vetën, nuk e kam në zakon të lëvdoj vetën. Nuk do t'i gjeni analiza të tila në mediat shqip folse. Analiza kaq të imtësishme që lidhen me skenarët e brëndshëm, rajonal dhe ndërkomtar, që ju të këthjeloheni. Dhe unë po bëj një punë vetmohues, dhe në qofë se nuk e gjej shpërblimin të kju, inshallah do të gjej shpërblimin të kemi Madhi Zot, vetëm të ka i kemi shpresa, nuk kemi shpresa ke njerëzit. Po e bëjmë këtë për shpirtin ton, për kombin ton, për Shqipërinë ton, se ja kemi borç. Po e kuptuat, na u bashkoni, na jepni dorën, na mbështesni, na ndihmoni, se cili ashtu si çdi dhe si që mundet, dhe ajo që është për të gëzuar është se këto video janë duke u parë nga të gjithë politikanët, nga të gjithë gazetarët kryesorë, më ka ardhur lajmi. Na shohin, na ndjekin, na analizojnë. Shpërndajni videot, mos i mbani për veten tuaj. Ju përqafoj sonte, ju uroj fundjavë të qetë, të këndshme dhe të lumtur. Do të jem me ju në momentin më të parë që do të ketë nevojë të shpjegojmë, sepse zhvillimet janë të shpejta dhe të mëdha. Dhe deri në një takim të dytë, i cili shpresoj se do të jetë i afërt. Uroj që të jeni të gjithë me të dashurit tuaj nën kujdesin e të Madhit Zot. Natë në mirë për sonte, qofshi mirë dhe fundjavë të qetë.